Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm Allahun falënderojmë dhe vetëm për Allahut ndihmë kërkojmë, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Si mundet të jesh besimtar i vërtet në Allahun e madhëruar? Mundesh duke besuar në një shmërinë e Allahut në rububie, në krijimin e tij, në sundimin e tij dhe në drejtimin e çdo çështje, në uluhie, në adhurimin ndaj tij dhe në esma u sifat, në emrat e cilësitë e tij të larta. Të besosh në ekzistencën e Allahut të madhëruar. Të besosh në tauhidin rububie, besimin se Allahu i lartësuar është krijuesi, furnizuesi dhe drejtuesi i vetëm, pra të veçosh Allahun në veprat e tij. Tauhidi uluhie, të veçosh Allahun e lartësuar në adhurim. Tauhidi i emrave dhe cilësive të tij, të veçosh Allahun e lartësuar në emrat dhe cilësit e tij që ka përmendur për veten në librin e tij ose nëpërmjet gjuhës së të dërguarit të tij, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Duke pranuar dhe besuar ato cilësi të cilat i ka pranuar për veten e tij, të mos pranosh ato cilësi dhe emrat të cilat ai si ka pranuar për veten e tij, pa i ndryshuar, pa i mohuar, pa i përngjasuar dhe pa i shëmbulluar. Të besosh në ekzistencën e Allahut të madhëruar. Pra, të besosh se Allahu ekziston, sepse ka prej njerëzve që e mohojnë Allahun e lartësuar. Cilat janë argumentet e ekzistencës e Allahut të madhëruar? Argumentet për ekzistencën e Allahut në përgjithësi janë katër lloje: logjika, shisat, natyrshmëria e njeriu dhe argumentet e shariatit. Logjika: është e pamundur që të vijë njeriu i logjikshëm mbi sipërfaqen e tokës, të vërej këtë rregullsi për pikmëri mahnitëse në univers, galaktika, detyra, lumenj, pemë, pasimin e natës dhe të ditës, vetëm se patjetër do të besojë që ky krijim, ky univers e ka krijuesin e vetëm që drejton gjithçka. Allahu i lartësuar thot: a mos ata u krijuan nga asgjëja, apo ata krijuan veten? Shisat, kur jenë e vështërsi, në ngushtësi, i ngre duar drejt qiellit, e thua: o Zot, ma largo këto të keqe, dhe vëren se Allahu i madhëruar të ka larguar. Profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, u çua për të lutur për shi, kur s'kishte në qiell asnjë re, dhe pas zbritur nga vendi që kishte hipur, mjekra e profetit, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, pikonte ujë. Këto quhen argumente të cilat preken me shisa. Tre personat të cilët ishin në shpellë, kur një shkëmb ra dhe u zuri hyrjen e shpellës, ata filluan të luteshin dhe shkëmbi filloi të lëviste nga hyrja para syve të tyre. Ky konsiderohet prej argumenteve që kuptohen me shisa. Argumenti i natyrshmërisë, fitrës. Çdo fëmijë lind me natyrë të pastër, me besimin në Zotin një, por prindrit e kthejnë në hebre, në kristian ose në zjarputist. Argumenti 4 të shëriati. Argumentet e të cilët janë të shumta, ku çdo ajet në libër në Allahu të regon për një shmërin e kryuesit. E dyta, besimin në engjit. Si besojmë në engjit? Besojmë se ata jetojnë në një botë të padukshme për ne. Allahu i kryoj për dritës, i bindën Allahu të madhëruar dhe nuk e kundështojnë, kanë shpirtra, trupa, mendje dhe zemra. Argumenti për këtë është fjala Allahut të lartësuar, thuaj: e zbriti atë shpirti i shenjtë. Gjithashtu, Allahu thot: Allahu i bëri engjit të dërguar, të cilët kanë krah, dyshe, treshe dhe katërshe. Argumenti se ata kanë zemra dhe logjik është fjala Allahut të lartësuar, në çastin kur zemrat e tyre qetësohen nga frika që i kishte zaptuar, thonë: çfarë tha Zoti juaj? Besojmë të gjithë engjët që janë përmendur në tekste, lavdërimet e Allahut qofshin mbi ata. Besojmë në emrat e tyre si Xhibrili, Mikaili, Israfili dhe engjëlli i vdekjes. Nuk ka argument që tregon për emrin e engjëllit të vdekjes, siç e quajnë disa me emrin Izrail. Besojmë në ato që Allahu na ka mësuar për emrave, cilësive, punëve të tyre dhe lajmeve që tregojnë për ta. Besojmë gjithashtu në të gjitha librat hyjnor,
ato që Allahu na ka mësuar për emrave të tyre si Kurani, Taurati, Injili, Zeburi dhe fletushkat e Ibrahimit dhe Musait, pa që Allahu të qofë mbi ata. Besojmë lajmet dhe gjykimet që janë përmendur në to, të cilat nuk janë shoqizuar. Kurani, duhet të dim, i ka shoqizuar librat e mëparshëm në përgjithësi. Për këtë shkak, s'mundet të përfitojmë nga thënet e bijve të Israilit dhe të lejmë Kuranin. Allahu i Lartësuar thot, në të tregojmë nga historitë më të bukura. Pra, Kurani është libri Allahut i cili na mjafton. Pse duhet ta lëm atë që është tregimi më i bukur dhe të përkupohemi me thënet e Israileve, njerëzve të humbur ose të filozofëve? A lihet Kurani në të cili gjendet çdo e mirë kësaj jete dhe e tjetrës? Besimi në profetët dhe të treguarit, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi ata. Besojmë se ata janë robër të Allahut, nuk adhurohen dhe janë të dërguar, nuk përgjithshtrohen. Lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi ata. Allahu i dërgoi ata, u shpalli atyre dhe i ndihmoi me argumente. Ata e përmbushën amanetin që morën, i këshilluan popujt e tyre dhe luftuan në rrugt të Allahut të Lartësuar me luftë të vërtetë. Profeti i parë ishte Ademi, i pari i dërguar ishte Nuhu, dhe vula e profetëve dhe të dërguarve është Muhamedi, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi ata. Çdo kush që pretendon profetësin, ose shpalljen pas profetit, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, është jo besimtar, kafir, i dal nga feja, kushdo qoftë dhe nuk e besojmë atë. Besojmë të gjithë profetët dhe pejgamberët, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi ata. Besojmë në emrat, cilësitë dhe tregimet e rreth tyre, sikurse besojmë në argumentet me të cilat Allahu i ndihmoi ata.